Një goditje të madhe. Por, në skenë hyri Silvio Berlusconi, i pavdekshmi Silvio Berlusconi. Dhe më lejoni të falenderoj qeverinë italiane, sepse sot mësova se aeroporti i Milanos, Malpensa, mban tashmë emrin Aeroporti Silvio Berlusconi. Ky është vërtet një moment i rëndësishëm për miqtë e tij, për italianët dhe për miqtë e tij në mbarë botën. Hyrja e në skenën politike evropian, italiane, e Silvio Berlusconit dhe gjenialiteti reformues i Pinuccio Tattarellës arritën të krijonin një qendër të djathtë fituese. Një lokomotivë të vërtetë të përparimit të Italisë dhe të Europës.